Policia e Bosnjës dhe Hercegovinës i kanë dhënë mbrojtje të afërt deputetit Saša Magazinović, i cili si përfaqësues i shtetit të tij në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës, votoi për antarësimin të Kosovës në këtë organizatë, ku me 16 prill, Asamblea me shumicë votash aprovoi raportin e raportueses Dora Bakojanis. Mbrojtja e afërt Magazinovićit i është ofruar pas një numër të madh të kërcënimeve, që i mori përfshirë ato me jetë, dhe kjo më për shkak të votës së tij për Kosovën në Kiev. Ndërkaq presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është acaruar me vendimin e presidentes Vjosa Osmani për t'i marrë pjesë të delegacionit të Kosovës në seancën e KS-së të OKB-s. Katër heroinat e vendit tha se ato nuk e kanë vendin në korrin diplomatik apo në ekipin këshillëdhënës të Osmanit. Kjo është një farë teatri politik dhe kurth për delegacionin serb,